Profeti sallallahu alejhi wasallam në këtë udhëtim pa disa mrekulli, disa situata të cilat tham janë mësim për ne sot. Pikë së pari, profeti sallallahu alejhi wasallam gjatë këtij udhëtimi në qiellin e parë pa Ademin alejhi salam, i cili kur kthente kokën e tij nga e djathta qeshte, lumturohej, dhe kur kthente kokën e tij nga e majta i dhërohej dhe qante, dhe kur e pyeti Muhamedi alejhi salam, i cili e ka pyetur Xhibrilin alejhi salam në çdo kat se kush është ky apo kush janë këta, dhe ka marrë përgjigjen e emrit të profetit, atëherë kur e pyeti se pse po qan Ademi alejhi salam, Xhibrilu përgjigj se kush shikon në të djathtë, shikon se njerëzit bitë e ti janë në xhenet, është i lumturuar, dhe kur shikon në të majtë që bitë e ti dhe bijat e ti janë në zjarrin e xhehenemit, i dhërohet edhe qan. Gjithashtu profeti sallallahu alejhi wasallam pa njerëz me thoj prej Bakri, të cilët e çirrnin fytyrën e tyre dhe e çanin barkun e tyre. Dhe kur e pyeti profeti alejhi wasallam Xhebrailin se kush janë këto njerëz që e bëjnë këtë veprim, atëherë profeti sallallahu alejhi wasallam tha: "Këta janë njerëz të cilët pra kanë ngrën mishin e njerëzve në dynja." Me kuptimin që janë njerëz të cilët janë marrë me përgojime, me thashëtheme, dhe kanë luajtur me nderin e njerëzve të tjerë në jetën e kësaj dynjaje. Gjithashtu profeti alejhi salam në të njëjtën formë pa edhe njerëz të cilët ishin në zjarr dhe hanin coftina, dhe pyeti Xhibrilin dhe tha pikërisht dhe këto janë kategoria e njerëzve të cilët merren me përgojim dhe merren me thashëtheme. Pa profeti sallallahu alejhi salam gjithashtu një njeri i cili ishte në zjarr dhe kishte marrë ngjyrën e zjarrit dhe ishte një pamje e trisht, dhe e pyeti se kush është ky njeri o Xhebrail, dhe ai u përgjigj se ky është personi i cili ka therrur dhe ven e Salihut alayhis salam. Gjithashtu profeti Muhammed sallallahu alayhis salam pa në këtë udhëtim të Miraxhit njerëz të cilët i kishin buzët e tyre të fryra si buzët e deves. Dhe pyeti profeti alayhis salam Xhibrilin se kush janë këto njerëz o Xhibrail, dhe ai tha këto njerëz janë ata të cilët kanë ngrënë mallin, pasurinë e jetimit me pa të drejtë. Gjithashtu profeti sallallahu alayhis salam pa disa njerëz të cilët i kishin kokat e tyre të shtypura, kokë shtypur, dhe pyeti profeti alayhis salam se kush janë këto njerëz o Xhibrail, dhe tha profeti alayhis salam këta janë njerëz të cilët kokat e tyre nuk i kanë ngritur, apo kokat e tyre i kanë pasur të rënda dhe nuk ngriheshin për të falur namaz. Gjithashtu profeti sallallahu alejhi wasallam në këtë natë të mrekullueshme pa njerëz të cilët ishin të veshura me rrobe të grisura dhe ishin njerëz të cilët i kishin ashin barë, thot, si kafshët, ushqeshin me barë si puna e kafshëve, dhe kur pyeti profeti alayhis salam se kush janë këto o Xhebrail, tha këta janë njerëzit të cilët nuk kanë dhënë sadaka dhe zekat në jetën e botës e dynjas. Pyeti profeti sallallahu alayhis salam kur pa një njeri i cili mbante dru si një peshë të rënd në shpinën e tij, dhe e pyeti profeti alayhis salam se kush është ky o Xhibril, dhe i tha ky është personi i cili ka dhënë fjalën për diçka për ta bërë në jetën e kësaj bote, por ai nuk e ka mbajtur fjalën. I është lënë një besë, i është lënë një amanet, dhe ai nuk e ka mbajtur amanetin dhe nuk e ka mbajtur fjalën. Pa profeti sallallahu alejhi wasallam njerëz të cilët i prisnin buzët e tyre me gërshër, dhe e pyeti o Xhibril se kush janë këta, dhe tha Xhibril alejhi wasallam këta janë njerëz të cilët përhapin fitne, bëjnë fitne dhe përçarje në mesin e njerëzve. Gjithashtu pa profeti sallallahu alejhi wasallam njerëz të cilët kishin para vetes mish të pastër dhe kishin në anën tjetër mish të qelbur, coftin, dhe këta njerëz linin mishin e pastër dhe hanin këtë mishin e qelbur, dhe e pyeti profeti alejhi wasallam se kush janë këta o Xhibril, dhe Xhibril alejhi wasallam tha këta janë njerëz të cilët e kanë lënë të pastërtën në dynja dhe kanë shkuar tek epista, duke aluduar njerëzit që kanë lënë gratë e tyre të pastërta, kanë lënë marrëdhënien e tyre martesore të pastër, duke shkuar dhe duke bërë zina, duke bërë marrëdhënie jashtëmartesore dhe duke qenë imoral në jetën e kësaj bote. Këto profeti sallallahu alejhi wasallam i pa, dhe ajo çfarë pa më së fundmi, pa sidretul muntaha, nga vetë fjala el muntaha do të thot fundi, ku profeti sallallahu alejhi wasallam tashmë kishte arritur tek
fundi i gjithë shkaje që farë Allah i lartësuar ka krijuar në këtë univers, gjë e cila aty profeti e sallallahu alaihi wasallam pa mrekulli, ku Allah i lartësuar në surën Nejm na përshkruan pak a shumë se çfarë pa duke qenë se umbulua sidretul munte me anë të ëngjeve, me anë të gjetheve të mëdha, frutave të mëdha e të tjerë me radhë mrekulli që profeti sallallahu alaihi wasallam siç thot në surën Kef, në surën Nejm, që nuk ai thot shikimi i tij nuk u lëkund as pak. Po ajo çfarë pa ai ishte e vërtet. Ajo çfarë ai shikoi ishte e vërtet dhe nuk kishte dyshim në të.